في المؤمنين الصادقين رجال رجال. Thot pyetja që vilon selam aleikum o xhinderuar, e kam një problem serioz. Nuk mund t'i afrohem gruas. A ka të bëj me magjin apo si mendoni Allahu i shpërbleft? Ka mundësi të ketë punë me magjin. Megjithatë, dhe magjia nuk ka mundësi të ndikon tek njeriu pa lejen e Allahut. Kështu që ai që shëron është Allahu Azza wa Xal. Pra ka mundësi që njeri të jetë i lidhur dhe në këtë rast duhet të kërkohet çërimi vetëm nga Kurani, famëlar nga fjalë Allahut Azza wa Xal, që Allahu Azza wa Xal fjalën e tij e ka bërë bereqet, fjalën e tij e ka bërë shkëndij zjarri për gjinët dhe shejtanët, pra kërkoni shërim te Kurani i Kerimi dhe mos bini në kurthet e magjistarëve, të cilët posçi ja humbin dunjan, do t'ja humbin dhe ahiretin.